Publicisti dhe përfaqësuesi i diasporës shqiptare në Britaninë e Madhe Milaim Nela vlerëson se marrëveshja e orit nuk duhet të konsiderohet si marrëveshje për sa kohë që nuk është nënshkruar nga asnjëra palë. Në intervistën dhënë gazetës Bota Sot ditë më parë Nela ka thënë se pika e parë dhe e panegocueshme e marrëveshjes duhet të ishte njëja reciproke dhe më pas mund të diskutoheshin të drejtat e pakicave në vendet respektive. Së pari dua të them se për sa kohë ajo nuk është nënshkruar nga asnjëra palë nuk mund të quhet marrëveshje, dhe aq më pak mund të flasin për shkeljet të saj. Vučić përkundër Kurti që publikisht shpreh vullnetin për nënshkrimin e draftit qartazi dhe prerazi tha që nuk duhet të nënshkruan ato. Ajo që intereson atij nga gjithë marrëveshja ishte pika e situacionit apo mini Republika Serbska.